Sahidja na prezanton medjolin e soj, kaq shumë është rritur ai. Sahide Mustafa, ka vite që publiku t'i dhuron këngë, e hitet e panumërta për publiku në tyre besnik. Sahide Mustafa është njëra nga këngëtarët e mutrave Mustafa. Sahidja, anipse ka kohë të gjatë në skin, ajo vazhdimisht është e zënë në për koncerte dhe dasma të ndryshme. Për te jetës profesionale, ajo është një bashkëshurte dhe nën shumë e përkushtuar. Së fundmi, Sahidja ka ndorë një fotot e djalit të saj të vogël, ku ata të dy po duken shumë të bukur së bashku. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.